Përshëndetje të gjithëve, dua të kthej përgjigje këtij komenti. Ti t'i gëzosh ato dy shtëpia që i ke blerë, besoj se nuk e ke me të keq me këtë pyetje, por meqë më bëjnë shumë shumë pyetje, edhe unë me thënë të drejtën nuk doja të tregoja, po thash po e them njëherë e mirë që të flejnë gjumë rehat të gjithë. Unë kam ja 6 copë shtëpia kam. 6 i kam deri tani. Një e kam Torino, një e kam këtu ku jetoj, një e kam në Liguria, një në Puglia, te Gazmenda, afër jam komshie, një e kam bërë plan ta blej në Francë, ja dy copë i kam në Shqipëri, Bregdet, ja dy i kam në mal, ande nga kam lindur, sa copë u bën, harrova numrin tani, e kështu që flini rehat se kam plot, shyqyr Zoti, hajde natën e mirë gjithëve.